Një tjetër person humbi jetën nga koronavirusi, ndërsa numri i viktimave arrin në 45, situatë shqetësuese në spital ku ndodhen mbi 80 pacientë. Turizmi i vendas merr një tjetër goditje për shkak të pandemisë. Operatorët e fushës janë të shqetësuar pas mbylljes së kufirit me malin e zi. Nisin fluturimet nga rinasi, por udhëtarët duhet të kenë pasaportat huaja ose leje qëndrimi, nga sot lundrojnë drejt Italisë edhe tragetët. Ministria e Brendshme merr vendimin, kartat dhe letër njoftime do të jenë pa afat për të moshuarit mbi 75 vjeç, përfitojnë afro 150.000 persona. Shqiptarët e luginës së Preshevës sigurojnë 2 mandate në Parlamentin e Serbisë dhe luftojnë për të tretin. Aleksandar Vučić fiton pas surpriza zgjedhjet pa opozitë. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shohim menjëherë zhvillimet kryesore të ditës, duke nisur nga pandemia me një lajm të pasdites. Një 62 vjeçar nga Tirana humbi jetën duke çuar numrin e viktimave nga koronavirusi në 45. Pacienti, sipas mjekëve këtë radhë, nuk vuante nga sëmundje të tjera shoqëruese. Shqetësuese ndërkohë mbetet situata në spitalin infektiv edhe për shkak të rritjes së shtrimeve, ndërkohë që testimet zbuluan 33 raste të reja. Koronavirusi shënoi një tjetër viktim në vendin tonë. Një 62 vjeçar nga Tirana, pas qëndrimit 10 ditor në terapi intensive dhe në intubim, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv. Ndërkohë raportohet se nuk vuante nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Ndërkohë edhe 33 raste të reja me COVID-19 u konfirmuan në orët e fundit, duke shënuar ulje të ndjeshme të infektuarve në krahasim me ditët e kaluara. Janë kryer 239 testime për COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 33 raste. 23 raste në Tiranë, 8 raste në Shkodër, 1 rast në Pogradec dhe 1 rast në Kamës. Shqetësuese mbetet situata në spitalin infektiv, ku mbi 80 pacient kanë nevojë për trajtim të specializuar mjekësor. Vijnë shtrime të reja në spitalin infektiv. 10 prej tyre janë në terapi intensive. Ndërkohë është rritur edhe numri i atyre që kanë fituar betejën me virusin. Në 24 orët e fundit kemi të shëruar 25 qytetarë dhe numri total i të shëruarve që nga fillimi i epidemisë është në nivelin e 1159 rasteve. Janë aktiv 792 persona COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Mjekët bëjnë thirrje për të shmangur në çdo rast grumbullimet masive, ndërkohë që njerëzit duhet të tregojnë kujdes ndaj higjienës personale, si edhe të mbajnë distancim fizik. Koronavirusi ka prekur këtë muaj edhe të vegjëlit. 89 fëmijë janë konfirmuar pozitiv, por të gjithë me shenja të lehta, pa patur nevojë të shtrohen në spital. Që nga shpërthimi i koronavirusit e deri më tani, në vendin tonë janë infektuar 89 fëmijë. Autoritetet raportojnë se pjesa dërmuese e rasteve kanë qenë asimptomatik. Mjekët pediatër që ndjekin fëmijët thonë se ata janë infektuar kryesisht nga familjarët dhe kurimin e tyre e këshillojnë në distancë me telefonata të vazhdueshme. Për momentin që fëmia nuk ka shenja, është asimptomatik, nuk kemi pse të drejtohemi për kontakt të drejtë për së drejtë. Në qoftë se ne do të na vi, mua personalisht do të më vi njoftimi që fëmia ka probleme të tjera që e kanë agravuar pak gjendjen e përditshme, automatikisht do të drejtohen familjes aty ku fëmia jeton për të parë se sa respektojnë ato që ne kemi këshilluar në fillimet e sëmundjes. Mundem të lëshoj një recetë për antibiotik pa patur minimumi një dëgjim me vesh apo një ekzaminim radiologjik që të konfirmoj ka prekje të mushkrive apo thjesht është një situatë që do të kalojë. 5 fëmijë të infektuar janë ndjekur nga kjo pediatre, që tashmë pas mjekimit kanë rezultuar negativ. Të tërë janë të negativizuar. Më e vogla është 8 vjeç. Të 2 rastet që kam janë kontakte brenda familjes. Asnjëri nga 89 të infektuarit në moshë pediatrike nuk ka patur nevojë për trajtim mjekësor në spital, ndërkohë që gjykati pediatrisë në QSUT u përshtat për të pritur pacient, nëse ata do të kishin nevojë për trajtim më të specializuar.
23 Qershori shënon ditën e fundit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore në Shqipëri. Kjo është periudha e dytë kohore prej 30 ditësh që shqiptarët e kalojnë në kushtet e emergjencës. Ndërkohë nuk dihet ende nëse qeveria do të kërkojë një tjetër afat një mujor në parlament nesër. Nesër është dita e fundit të gjendjes së fatkeqësisë natyrore e shpallur si pasojë e pandemisë së Covid-19. Në 24 mars, qeveria vendosi të kufizojë të drejtat e qytetarëve për 30 ditë, duke aplikuar karantinën e duke marrë masa në përpjekje për të luftuar koronavirusin. Në vendimin e Këshillit Ministrave përcaktohej se tubimet, manifestimet e grevat ishin të ndaluara. U kufizua lëvizja lire e qytetarëve, si dhe u mbyll pjesërisht aktiviteti ekonomik. Një muaj më vonë, qeveria ju drejtua parlamentit për të zgjatur deri në 23 qershor gjendjen e fatkeqësisë natyrore, kërkesë të cilën kuvendi e miratoi. Por 3 muaj pas vendosjes së kësaj gjendje, Shqipëria ende regjistron shifrat larta të infektuarish, veçanërisht gjatë ditëve të fundit. E në këtë situatë ende nuk ka një vendim. Nëse gjendja e fatkeqësisë natyrore do të përfundojë të martën apo qeveria do t'i drejtohet sërish parlamentit me kërkesën për ta shtyrë. Megjithatë, në qytetet më të mëdha të vendit, Tiranën e Durrësin, gjendja e fatkeqësisë natyrore është vendosur më herët, që në dhjetorin e vitit kaluar. Qeveria ndërmori këtë hap pas tërmetit tragjik të 24 nëntorit, e më pas parlamenti e shtyu deri në datën 30 mars të këtij viti. Vendimi i Malit të Zi për të mbyllur kufirin me fqinjët si masë mbrojtëse ndaj Covid-19 konsiderohet një goditje e rëndë për turizmin. Operatorët në Shqipëri thonë se më të prekurit janë shqiptarët, të cilët janë dhe frekuentues të rregullt të destinacioneve në vendin fqinj. Turizmi po merr goditje të parikuperueshme, sikur të mos mjaftonte pezullimi i transportit brenda jashtë vendit, tashmë mbyllja e kufirit me Malin e Zi është një tjetër masë negative për të gjithë operatorët turistik, të cilët syt i kanë këtë sezon veror nga vendet e rajonit. Për mua, kjo është një mënyrë shumë e sjellshme nga ana e qeverisë malazeze për të na thënë ja. Ju nuk mund të hyni dot për arsye se keni nivel të lartë të infektuarish. Nëse ti si shtet imponon një tampon në pikën kufitare, unë mendoj që atë tampon duhet ta ofrojë ai shtet, i cili e imponon atë rregull, sepse unë mendoj që përsëri ka edhe kleçka të tjera, e zëm se dikush pati mundësinë dhe shkoi e bëri tamponin. Më fal, në çfarë gjuhë do shkruhet ajo që ky është negativ apo pozitiv, pra do duhet një noter. Mbyllja e menjëhershme e kufirit në Malin e Zi do të thotë një mbyllje totale e aktivitetit të agjensive turistike. Agjensitë turistike, duke filluar nga data 1 qershor, të gjithë aktivitetin e tyre kishin bazuar në turizmin me rajonin, që ishte Mali Zi, Kosova dhe shpresojmë të hapet sa më shpejt edhe Greqia. Por e gjithë kjo situatë ka efekte negative për të dy vendet, por më të prekurit janë shqiptarët të cilët janë frekuentues të rregullt gjatë fundjavave në Bregdetin malazez. Në këto kushte ne jemi në pasiguri shumë të madhe, sepse në një korrik ne kemi shumë klientë të rezervuar që në janar, nuk po flasim se tani së fundmi rezervimet kanë qenë shumë të matura dhe shumë të kufizuara. Dhe ne nuk e dim çfarë do bëjmë nëse në datën, domethënë në datën një korrik na thuhet nuk do hyni dot, as në Greqi. Shpresojmë shumë që Mali i Zi të mos ta zgjasim më shumë se një javë. Shpresojmë shumë që shifrat tona të ulen. Të dyja palët humbasin, por ne si agjenci turistike dhe turizmi jon për të ikur jashtë Shqipërie është plotësisht i mbyllur me këtë kufizim të Malit të Zi. Që do thotë, ne në këto momente nuk kemi asnjë vend ku mund të shesim një produkt për të bërë pushimet e verës. Shpresojmë nga data 1 korrik që me hapjen e zonës Schengen të kemi një zgjerim të aktivitetit paktën me Greqinë. Nga e shtuna, qeveria malazeze mori vendim për të mbyllur kufirin me Shqipërinë pa afat. Vendimi thotë që çdo qytetar që kërkon të hyjë në territorin e Malit të Zi duhet të ketë bërë analizën e Covidit të paktën 48 orët e fundit. Një masë kjo e cila duket e pamundur të konkretizohet për të gjithë ata që janë për qëllime turistike. Do lidhemi tani me kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Dritan Lelin, për të folur më shumë mbi situatën e turizmit në këtë sezon veror. Përshëndetje, zoti Leli. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën në studio. Zoti Leli, si e ka gjetur Vlorën ky sezon veror në kushtet e pandemisë së koronavirusit? Derisa mbritëm
e sezonit turistik. Periudha e pandemisë na detyroi që ndryshojmë mënyrën e sjelljes, mënyrën e bashkëjetesës me njëri tjetrin dhe sigurisht edhe sjelljen me bizneset e turizmit në territor. Ngelet një punë e madhe mbas, të cilën e bëm së bashku me operatorët turistik duke promovuar vlogërisht në trevat shqiptare. Para pak ditësh kemi qenë me ministrin Klosi në Kosovë dhe kemi pasur një takim të frutshëm me ministrin e turizmit atje për të promovuar paketet turistike që Shqipëria ofron, që Vlora ofron, që gjithë qytetet përndetare në Shqipëri ofrojnë për këtë sezon turistik. Sigurisht jemi në një situatë të pazakontë, siç dëgjova nga lajmet, duke ndjekur, duke pritur të futem në lidhje direkt me ju, vendimet e Malit të Zi, të Greqisë apo të vendeve fqinje gjithmonë na kushtozojnë që të drejtohemi tek burimet e brendshme të lëvizjes së turizmit, tek klientët shqiptar në të gjitha trevat shqiptare ku ata ndodhen, por në fund fare do të përpiqemi të pretendojmë sukses të sezonit turistik aq sa Covidi do të na lejojë, sepse jemi në një të pazakontë të cilën nuk e zgjodhëm, por me cilën duhet përballemi. Ju vërtet gjithve është të mundësojmë. Doja të pyesja ju si bashki, si keni ndihmuar më konkretisht operatorët turistik, të cilët realisht janë të shqetësuar për këtë mungesë, le të themi, edhe të turistëve? Ka pamundësi në komunikim. Atëherë, mund të pyes edhe një herë, ju si bashki keni marrë ndonjë mas tjetër në lidhje me ndihmën e operatorëve turistik? E dëgjova, tani ishte e qartë pyetja juaj. Sigurisht Bashkia e Vlorës ka qenë pararendse e gjithë fushatës publicitare për të gjitha bizneset turistike të qytetit. Ne kemi ndërmarrë një fushat të cilën e ka udhëhequr Bashkia e Vlorës për të promovuar të gjithë vlerat turistike në këtë qytet dhe jo vetëm kaq. Ajo që ne shpresojmë që të mbyllim shumë shpejt në vendimet e Këshillit Bashkiak në muajt në vazhdim janë heqja e taksës së ndikimit të bizneseve për hapësirat publike, është ajo taksa që paguajnë për hapësirat publike bizneset kur marrin pjesë, si në rasti ku jemi për shumë në lungomare, pjesë të shëtitores dhe që shfrytëzohet për qëllime biznesi, jemi duke përpjekur për të përmirësuar taksën e fjetjes në hotelet e qytetit dhe njëkohësisht kemi marrë përsipër gjithë fushatët publicitare me shpenzimet e Bashkisë Vlorë dhe duke bashkërënduar këto me shpenzimet e biznesit. Njëkohësisht përgatitja e strukturave të plazheve, ne me shpenzimet e bashkisë kemi vendosur dhe kemi ofruar rregullim të sipërfaqeve të plazheve në territor, jemi përpjekur që të bëjmë qëra. Ka një shkëputje me sa duket, nuk e di nëse zoti Leli është ende në linjë, kemi një shkëputje për shkak të internetit. Unë tentojmë edhe një herë. Kemi një shkëputje pra nga biseda me kryetarin e Bashkisë Vlorës, zotin Dritan Leli, i cili foli në lidhje me përgatitjet e institucionit që drejton për sezonin në turistik. Ne do kalojmë më tej. Vota e migrantëve është një ndër çështjet e diskutuara në kuadër të reformës zgjedhore, por që deri më sot nuk ka marrë një përgjigje përfundimtare. Në takimin me Këshillin e Diasporës, kryeministri Rama shpreh vullnetin e tij për finalizimin e procesit, i cili në fakt do kërkojë kohë pasi është i komplikuar. Përveç vullnetit politik, kryeministri Edi Rama nuk mund të jap asnjë garanci nëse emigrantët do të kenë të drejtën e votës dhe të ardhshme parlamentare. Në takimin virtual me Këshillin Koordinues të Diasporës, kreu i qeverisë tha se ngërçi mbetet mekanizmi, i cili duhet të gjejë dakordësinë e 3 faktorëve politik të përfshirë tashmë në reformën zgjedhore, majoranca dhe 2 opozitat, ajo brenda dhe jashtë parlamentit. Nuk jemi sot teknikisht 100% në gatishmërinë e të thënit po, kjo punë ka marrë fund. Nuk kemi nevojë thjesht për një zgjidhje teknike. Kemi nevojë dhe për një pranueshmëri. Pra, nëse një palë apo një palë tjetër apo një palë tjetër në parim thonë ne mezi po presim që të votojë diaspora dhe pastaj kontestojnë mekanizmin, ndihma kryesore që ju mund të jepni dhe është të merrni pjesë në monitorimin e mekanizmit. E pastaj, nëse do dalin forca politike që do thonë jo nuk e duam, apo jo se kështu do na i vjedhin votat, apo jo se kështu do humbim më thellë, apo ku diun se çfarë,
atë pastaj aty do të shikojmë, do ndaj me ju shqetësimin edhe mund të tërhiqemi fare, po dhe mund të themi puna juaj ne do e bëjmë. Kur ende zgjedhori është në proces diskutimi, përfaqësuesi socialistëve Damian Gjiknuri theksoi se votimi i emigrantëve është një proces i komplikuar, që nis me regjistrimin e tyre dhe deri në modelin që do të ndiqet për leximin e vullnetit politik të diasporës. Infrastruktura është gati, opsionin që kemi vënë në kod, vota do të llogaritet në qarkun e Tiranës, që ka më shumë mandate dhe që në fundit kjo listë unike menduam është më e thjeshtë për të administruar aty. Natyrisht që për zgjedhjet e para numri mund të jetë i vogël, por nëse do të kemi mundësi të aplikojmë në këto zgjedhje, qoftë me 10, 20, 30.000, natyrisht që do nxjerrim dhe mësimet tona dhe në zgjedhjet e tjera mund edhe të shtrihet një numër shumë të madh. Të gatshëm për të dhënë kontributin e tyre në Këshillin Politik, përfaqësuesit e Këshillit Koordinues të Diasporës kërkojnë që të njihen me draftin e kodit të ri elektoral. Në qoftë se të gjitha forcat politike kur janë vetëm me ne, na thonë që ne jemi gati t'ju mbështesim, ta bëjmë, kur mlidhen bashk, pse na lën mrapa liste si lipe shtogun dhe as nuk përmendet fare për të drejtën e votës së diasporës. Do me thënë, duam të bëhemi më të qenësishëm në të gjitha diskutimet. Me pretendimin se brenda pak ditësh do të marrin një përgjigje të fundit, nëse në zgjedhjet parlamentare të 2021 do të mund të votojnë, më optimisti në radhët e qeverisë ishte ministri i diasporës Pandeli Majko. Janë ca gjërat për të cilat nuk flitet, po thjesht bëhet. Bëhet ose nuk bëhet. Dhe sot jemi për të thënë që do të bëhet. Dhe ka për të bërë. Presidenti Meta tha sot se Komisioni i Venecias i quajti të drejta vendimet e tij për gjykatën kushtetuese, por kreu i shtetit kundërshtoi ndërhyrjen në ligjin themeltar të shtetit për një mekanizëm zhbllokues në rastet e betimit të anëtarëve të gjykatës. Presidenti i Republikës Ilir Meta është pozicionuar kundër ndryshimit të ligjit themeltar të shtetit për të vendosur një mekanizëm zhbllokimi për betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Edhe pse me publikimin e opinionit përfundimtar të Venecias, mazhoranca deklaroi se do të ndërhyjë në kushtetut për të parandaluar përsëritjen e rastit të Arta Vorpsit, kryetari i shtetit Meta theksoi se do të pranojë vetëm një ndryshim në ligjin themeltar të shtetit. Vetëm ndryshim kushtetues që unë si president nuk e kundërshtoj dot, nga pikpamja morale, është i presidentit të zgjedhjet nga populli. Për çështjet e tjera, Venecia e thot qartë se çfarë duhet bërë, kur duhet bërë dhe se në çfarë rrethana. Meta ka analizuar opinionin përfundimtar të Venecias, i cili i jep të drejtë kreut të shtetit në përzgjedhjen e Marsida Xhaferllarit. Përfundimisht, kandidati, thot Venecia, kandidati i zgjedhur nga presidenti, pra për zonjën Xhaferllari, ishte renditur ndër 3 të parët nga lista e KED-s, pas zgjedhjes së kuvendit të kandidatit të tretë të listës. Pra nuk ishte e 4-ta, po ishte brenda normës së 3 kandidatëve. Ndërkaq presidenti ka cituar paragrafët e opinionit që mbështesin kritikat e tij dhe kryetari të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani. Komisioni i Venecias konfirmoi qartë se shkaku i përplasjes institucionale midis kuvendit dhe presidentit të Republikës ishin veprimet antiligjore të ish kryetarit të Komisionit të Emërimeve në Drejtësi dhe veçanërisht të mënyrës së dërgimit të listave prej tij. Një ditë pas publikimit të opinionit të Venecias, mazhoranca deklaroi se është e vendosur për të ndërhyrë në kushtetut në mënyrë që të vendosë një mekanizëm zhbllokimi për të gjitha rastet kur presidenti i Republikës refuzon të zhvillojë ceremoninë e betimit të anëtarit të gjykatës kushtetuese. Rikthehen fluturimet ajrore nga aeroporti i Rinasit, por vetëm për ata që kanë një pasaport të huaj apo leje qëndrimi. Kufizimet për udhëtarët e tjerë do jenë në fuqi të paktën deri në datën 1 korrik. Ndonse Ministria e Transportit njoftoi se nga kjo e hënë nisin fluturimet ajrore, situata në aeroportin Nën Tereza është ende e kufizuar. Edhe këtë fillim jave, fluturimet e konfirmuara nga Rinasi janë ato drejt Vienës, Beogradit, Athinës, Stambollit si dhe Milanos, Venecias e Firenzes, që përbëjnë rreth 30% të fluturimeve në një ditë normale. Por sërish në këto destinacione fluturojnë vetëm ata që kanë një pasaport huaj apo leje qëndrimi. Çdo qytetar tjetër vetëm me pasaport shqiptare ende nuk mund të udhëtojë. Por situata në transportin ajror është dinamike e ndryshon me orë. Kjo do të thosë se edhe ato fluturime të planifikuara mund të anullohen. Ndaj çdo qytetar që ka rezervuar një bilet duhet kontaktojë një ditë para me kompaninë ajrore. E sigurt është se aeroporti ynë është i hapur, por jo të gjitha shtetet kanë këtë qasje.
situata do të jetë e paqartë deri në fund të muajit. Nëse i referohemi deklaratës së Komisionit Evropian që sugjeroi heqjen e kufizimeve me vendet e Ballkanit Perëndimor nga data 1 korrik, atëherë në fillim të muajit të ardhshëm do të kemi një panoramë më të qartë të fluturimeve. Kjo e hënë shënoi edhe rinisjen e transportit detar nga Durrësi dhe nga Vlora, tragetet do punojnë me vetëm 70% të kapaciteteve. Pas afër 4 muajsh bllokim si rrjedhoi e situatës së krijuar nga pandemia, transporti detar i nisi këtë të hënë lundrime drejt Italisë. Personat që do të lejohet të udhëtojnë do të jenë vetëm shtetasit e vendeve të Bashkimit Evropian, apo edhe shqiptarët që kanë leje qëndrimi në këto vende, si dhe personeli diplomatik. Sipas autoriteteve portuale të Durrësit, përjashtim do të bëjnë ata qytetarë të cilët udhëtojnë për arsye shëndetësore, por që duhet plotësojnë disa kushte. Të gjithë të persona do të paraqesin epikrizat dhe dokumentat e analizave dhe epikrizave dhe dokumentat e familjarëve të tyre që janë rezident në Bashkimin Evropian, në shtete përkatëse ose edhe të spitaleve me të cilat të kanë kontakte dhe me të cilat kanë vendosur që të shkojnë të kurohen, si dhe u çdo një akses edhe diplomatëve të Kosovës, të Republikës Kosovës, të cilët do lëvizin për nevojat punës për shkak të disa bllokimeve që kanë transportin aero. Të gjitha tragetet do të operojnë me jo më shumë se 70% të kapacitetit të udhëtarëve, ndërsa do të zbatohet me rigorozitet protokolli i autoriteteve shëndetësore. Që nga hyrja në terminal, kalimi nga terminali në zonën kufitar dhe pastaj imbarkimi në tragete, i cili do bëhet me distancim dhe me mjete mbrojtëse. Pra, do të vëzhgohen, do të kontrollohen, do të monitorohen edhe tragetet, edhe qytetarët që do hyjnë në këtë tragete për masat që të kanë. Dhe nuk do të lejohet asnjë lloj qytetari, edhe pse janë rezident dhe kanë dokumenta, nëse nuk plotësojnë kushtet. Nga porti i Durrësit nisen gjatorëve të mbrëmjes 2 tragete drejt Italisë, si dhe një tjetër nga i Vlorës. Ndërkohë nga data 1 korrik të gjithë qytetarët pritet të kenë mundësi që të udhëtojnë me tragete drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Të gjithë të moshuarit mbi 75 vjeç që do t'i kenë kartat e identitetit pa fat. Vendimi i Ministrisë së Brendshme synon të ndihmojë të moshuarit jo vetëm për kostot financiare, por edhe me shmangjen e paraqitjes në zyrat e aplikimit. Të gjithë qytetarët që janë mbi 75 vjeç nuk do të kenë më nevojë që të rinovojnë kartën e tyre të identitetit. Nga propozimi i Ministrisë së Brendshme pritet të përfitojnë afro 150.000 qytetarë, të cilët janë mbi 75 vjeç, duke marrë kështu një kartë identiteti pa afat. Sipas zëvendës ministres Rovena Voda, kjo bëhet për të shmangur koston e procesit, si dhe marrjen e shenjës së gishtërinjve për shkak të pamundësisë fizike për të shkuar pranë zyrave të aplikimit. Personi është detyruar të aplikojë edhe për kartë identiteti dhe për pasaport. Dhe në fakt kosto shkon rreth 18.000 lekë të reja. Janë rreth 150.000 shtetas do të përfitojnë pikërisht nga lehtësitë që parashikon ky projekt ligj. Pra kur të aplikojnë për kartën identiteti, aplikojnë për një kartë pa fat deri në fund të jetës së tyre. Voda sqaron se ky propozim është bërë vetëm për kartën e identitetit dhe jo për pasaportën biometrike. Pasaporta, mos harrojmë që është një mjet, është një dokument udhëtimi ndërkombëtar dhe sigurisht që Shqipëria është në një monitorim, do thoja unë, goxha të rrept edhe nga Komisioni Evropian për respektimin e kritereve të lëvizjes së lirë në zonën Schengen. Ndërkohë pasaportat dhe kartat e identitetit që janë shtyr deri në 31 dhjetor të 2020-s do të vinë në ndihmë të gjithë shqiptarëve që aktualisht janë jashtë vendit. Kjo është bërë në fakt për të ardhur në ndihmë më shumë shtetasve shqiptar që ndodhen jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, të cilët mbetën atje për shkak të situatës së krijuar dhe në mënyrë që ne të lehtësojmë riadecimin e tyre apo hyrjen e tyre në territorin shqiptar, e bëm të mundur këtë nëpërmjet shtyrjes së afatit pra të vlefshmërisë së pasaportës. Shtyrja e afatit u miratua në parim në Komisionin e Sigurisë dhe pritet që të kalojë edhe në kuvent në seancën e radhës plenare. I dyshuari si ekzekutori e kuran në Billës mohoi sot akuzat në sallën e gjyqit. Viktor Marku u shfaq me maskë në gjykatë, ndërsa seanca për masën e sigurisë ndaj tij është shtyrë për të martën. Kjo pasi mbrojtja kërkoi publikimin e urdhrit të ndalimit të tij në Malin e Zi, të cilin avokati e quajti të paligjshëm. Viktor Marku, i dyshuari kryesor për vrasjen e Kuran Billës, mohoi akuzat për ngjarjen e 11 Qershorit. Ai u shfaq me maskë në shoqërinë e 2 policëve dhe duke i qetë para trupës gjykuese. Marku tha se ditën e vrasjes dhe deri në momentin e ndalimit ai ka qenë në Mal të Zi.
Gjykata kërkoi të vihet në dispozicion të saj procedura e ndalimit të pandehurit, pas pretendimin të avokatit se arrestimi është bërë në mënyrë të paligjshme. Në këto kushte, seanca për vlerësimin e masës së sigurisë u shty për ditën e martë. Gjithë procedura e ndjekur në shtetin e Malizi dhe në Shqipëri është krejtësisht kundërshtim me ligjin. Viktor Marku ka dhënë një alibi shumë qartë, i cili thotë që në janar unë kam qenë në shtetin e Malizi, jam ndaluar aty, kam shoqëruar nga forcat e policisë pa ndonjë akt të dërguar nga Shqipëria. Kodi parashikon një urdhë ndalimi i cili edhe ekzekutohet, por nga ana jo nuk u konstatua një urdhë ndalimi dhe një procedurë për ekzekutimin e urdhë ndalimit. Më 11 qershor e Kuran Billa, pasi ishte ndjekur deri në afërsi të komunës së Parisit nga autorët me një makinë tip Benz, u zhvillua me një armë zjarri silenciator. Policia arrestoi fillimisht Sebastian Mali, nipin e autorit të dyshuar të vrasjes, por të cilin një ditë më parë, gjykata vendosi masën e sigurisë arrest me burg. Viktor Marku është vllai i Prel Markut, i cili në tetor të vitit 2006 u ekzekutua në Londër nga Kuran Billa. Ky fundit u dënua me burgim të përjetshëm për krimin e kryer, por u lirua nga autoritetet e drejtësisë shqiptare. Në të gjitha qerdhet e Tiranës ka nisur sot regjistrimi i fëmijëve, një proces që pritet të mbyllet të premten. Mëngjesin e kësaj të hënë, nisi regjistrimi i fëmijëve në të gjitha qerdhet e kryeqytetit. Institucionet u përballën që në orët e para me një fluks të lartë prindërish që kërkonin të regjistronin të vegjëlit e tyre. Duke parë fluksin e kërkesave në mëngjes, shohim që interesi për të marrë shërbimin publik është nga viti në vit në rritje. Sot në momentin e aplikimit, prindrit së bashku me certifikatën e fëmijës, certifikatën familjare, duhet të kenë me vete edhe vërtetimet e punës. Në kushtet e pandemisë, ka ndryshuar edhe rregullat të cilat duhet të zbatohen sipas protokollit të sigurisë në qerdhe. Procesi i aplikimit kryhet në masa të rrepta sigurie. Gjithashtu, tregohemi strikt me zbatimin e të gjitha masave në ambientet e qerdheve të kopshteve. Numri në rënje i fëmijëve, si në kopshte dhe në qerdhe, korrespondon me periudhën e verës. Numri i stafit, jo vetëm që të ruaj distancimin social, por raporti fëmijë-edukator, mos jetë më si ne punojmë gjatë vitit në qerdhe maksimumi një edukatore me 6 fëmijë dhe në kopësht një edukatore me 15 fëmijë apo me 12 fëmijë, po të jetë në kuota minimale. Ndërsa prindrit që u përkasin kategorive sociale do të kenë disa lehtësira për regjistrimin e fëmijëve në qerdhe. Të gjithë prindrit kanë afat deri të premten për të dorëzuar dokumentet e nevojshme, ndërkohë regjistrimet në kopshte priten të fillojnë në muajin shtator. Me ardhjen e verës, të gjithë bëhen gati për pushimet, duke mbushur çantat dhe valixhet. 3 kompani të njohura, Neptune, Jumbo dhe Fashion Group Albania, ofrojnë mira produkte në mënyrë që konsumatorëve të mos u mungojë asgjë gjatë pushimeve. Stina e verës dhe i nxehti kanë trokitur dhe shumë kush po planifikon pushimet. E rëndësishme është që kudo të jetë destinacioni, koha e verës të kalohet në një mjedis të këndshëm në shoqërinë e duhur dhe sidomos me pajisjet që nuk duhet të mungojnë asnjëherë në valixhe. Për këtë, 3 prej kompanive më të rëndësishme në vend, Neptune, Jumbo dhe Fashion Group Albania, japin ekspertizën e tyre. Bokset me Bluetooth janë ideale për të shijuar muzikën mes miqve në një ditë në plazh, por gjithashtu mund përdorni kufje me Bluetooth markave të ndryshme që gjeni në Neptune. Modelet e reja që vijnë nga Samsung, Apple, Huawei dhe shumë të tjerë, dhe tashmë mund të shkrepin foto njësoj sikur dishit profesionist. Por gjithashtu për ata që duan të shkojnë më tej, mund të zgjedhin mes larmishmërisë së kamerave DSLR, GoPro, të fundit, por jo nga rëndësia janë dhe produktet e kujdesit personal. Ndërsa në Jumbo mund të gjeni të gjithë artikujt e nevojshëm për të kaluar verë në plazh apo në mal. Në Jumbo gjeni gamën më të gjerë të produkteve, duke filluar nga çadrat e plazhit, komardarët, shezllongët, karriket, termosët, çantat, veshjet e shumë artikuj të tjerë, natyrisht me çmimet më të mira. Të gjithë grup moshat mund të gjejmë produkte duke filluar nga lodrat e ujit dhe të rërës për më të vegjëlit, e deri tek pishinat dhe komardaret e mëdha familjare. Dhe vera nuk mund të kalojë pa veshjet e bukura. Ekspertët e Fashion Group Albania japin rekomandimet për veshjet që nuk duhet të mungojnë, si fustani apo këmisha e bardhë, xhinset e shkurtra, rrobat e banjës, kopusët praktike apo aksesorët si syzet dhe kapelet. Të gjithë kur nisemi për pushime, fillojmë të mendojmë të kemi me vete të gjitha veshjet e domosdoshme për çdo lloj rasti, aksesorët, këpucët dhe ndonjëherë mendojmë që gjitha kjo duhet të jetë një valixhe e madhe dhe e rëndë. Por në fakt, nuk ka pse të jetë kështu, është një gjë shumë e thjeshtë që duhet të bëjmë, të planifikojmë mirë çdo gjë çfarë nevojitet dhe të marrim ato të kombinueshme lehtësisht me njëra tjetrën, për të kursyer kështu vend, peshë dhe të jemi të mirë organizuar.
nëse dikush harron të blej produktin. Të treja kompanitë e ndihmojnë duke ja çuar atë deri në derën e hotelit ku ndodhet, por mund ta porosisin edhe online, edhe në platformën më të re të shitjeve www.fga.al mund të gjeni produkte nga 10 marka internacionale të njohura. Bashkimi i partive shqiptare i ka dhënë një rezultat historik luginës së Preshevës në zgjedhjet e së dielës. Alternativa Demokratike ka siguruar deri më tani 2 mandate në Parlamentin serb dhe po lufton për të tretin. Koalicioni Alternativa Demokratike Shqiptare ja ka dalë të sigurojë 2 vende në Parlamentin serb dhe është në pritje të konfirmimit edhe të një tjetër deputeti deri në zyrtarizimin e rezultateve. Kryesuesi i listës së bashkuar, Shaib Kamberi, ka deklaruar se procesi i votimit është ndikuar ndjeshëm nga pandemia. Për shkak edhe të pandemisë dhe një numër i madh i zgjedhësve tonë është gjendë në diasporë, nuk kanë arritë të kthehen në këtë moment, do të ketë një ndikim kjo. Çështjet e përfaqësimit të shqiptarëve, kemi përfaqësim dukshëm më të ulët se sa struktura jonë etnike nacionale në komunën e Bujanosit Preshevës, në institucionet publike dhe shtetërore. Me kushtetutën e Serbisë kjo e drejtë është e garantuar, por nuk respektohet. Ndërsa presidenti i Këshillit Kombëtar Shqiptar në luginën e Preshevës, Ragmi Mustafa, është shprehur optimist se bashkimi i partive në një koalicion do të reflektohet edhe në forcimin e përfaqësimit. Unë po shpresoj që do të arrijë që të ketë një zë më të fuqishëm se ç'ka pasur deri më tash me vetëm një deputet. Ne do duhej që të angazhohemi edhe mobilizohemi që të kemi më shumë se 3. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, në një postim në rrjetin social Facebook, ka përshëndetur suksesin e Alternativës Demokratike, duke theksuar se bashkërendimi i veprimeve jep gjithmonë rezultate dhe ky është një shembull i mirë për të ndjekur nga të gjithë bashkëkombësit. Këtu kemi përfunduar dhe me lajmet qendrore. Faleminderit dhe miru takofshëm.